Në lajme ndër të tjera do të ndiqin deputetë i qytet bregdetar të Sarancës Alket Hyseni gjatë një konference për shtyptas opozitave me qeverisjes për momentin në shmedia. Shënon rritje papunësia tek meshku për gjatë tremurorit të 2 të 2018-s, një ulje lehtë shihet tek femrat. Shkolla në qytetin bregdetar të Sarandës janë në përgatitjet e fundit për të nisur si duhet vitin e ri shkollor 2018-2019. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplot.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Deputeti i qytetit bregdetar të Sarandës Alket Hyseni gjatë një konference për shtypthas opozitave me qeverisjes për momentin në shmedia, ai u shpreh keqar për mungesën e zërit të opozitës në Sarandë. Nuk do doja kurse si që të intimidoja punën tuaj, por unë e vlerësoj, e kam vlerësuar dhe vlerësoj vazhdimisht rolin tuaj të rëndësishëm në përcjelljen e lajmeve, në mënyrën e përcjelljes lajmit mirë dhe në kujdesin e veçantë përcjelljes lajmeve jo të mira apo ndonjë lajmeve të këqija. Ne jemi një zonë turistike, me krenari e themi jemi zona turistike më e kërkuar dhe më e klikuar në Shqipëri dhe kjo na bën më me përgjegjshmëri, na rrit ngarkesën, na rrit sfidat, por nga ana tjetër duhet na bëj më të kujdesshëm të dyja palët në trajtimin e problematikave, sepse shpesh, qofte nga dëshira e mirë, mund ndodhi që trajtimi një problematike mund të shkaktoj dhe anti-reklam për qytetin ton të bugur, Sarandën, për Ksamilin, apo zonën më gjerë, edhe pse brënda mund të ketë realitetet, të gjemë momentin dhe kohën e durë për të trajtuar së bashku. Unë e guptoj që janë shumë gjera për të bërë, por jam krenar të vi për balë jush dhe të komunikoj me opinionin e Sarandës, Delvinës, Finiqit, Konispolit, dhe kur them Sarandës, Ksamilin e kam të përfshirë, e them nga kontaktet e shumëta që kam patur me operatorët të biznesit turizmit, me agjensi turistike, me biznesmen të hotelerie dhe restorantesh, me njerëz dhe qytetarë të zakonshëm dhe thjesht të Sarandës, me punonjës në këto aktivitete, por po ashtu vi edhe me dokumenta zyrtare të cilat dëshmojnë katër siprisht që ky sezon turistik ka qenë shumë herë më i mirë se sezoni tjetër. Unë së pari do ndalem në ndarjen e ju të disa statistikave, në mbështetje të këtij konstatimi që unë sapo deklarova, dhe së dyti do të diskutojmë së bashku edhe çfarë nuk ka shkuar mirë dhe çfarë mund të bëjmë më mirë për sezonin tjetër. Fatmirësisht, do doja ta nisja nga fakti që për herë të parë sezoni është rrit në kohë dhe kjo nuk është një gjë e vogël, por nuk është as e rastësishme. Kjo vjen si pasojë qoftë edhe e investimeve që ka bërë qeveria, qoftë edhe punës përgatitore që ka bërë qeveria dhe pushteti lokal, por natyrisht edhe punës madhe që kanë bërë operatorët e biznesit me investime private, me punën e tyre private të nëpërmjet kontraktimit të agjensive ndërkombëtare për prurjen e një fluksi shumë të madh turistësh të huaj apo edhe me turizmin vendas. Unë do ta nisja nga institucioni i portit detar. Së bashku kemi qenë në fushat në 2017-ën, një vit e pak muaj përpara, dhe unë deklarova aty me optimizëm se brenda mandatit ne do të kalojmë numrin 500.000 të vizitorëve në portin e Sarandës, të hyrje daljeve. Dhe me kënaqësi unë konstatoj që qysh në vitin e parë, duke u referuar statistikave zyrtare, regjistrit zyrtar qoftë të portit, qoftë dhe të policisë shtetit, fluksi ka qenë me një rritje të konsiderueshme.
duke nisur nga mjetet e ndryshme turistike që kanë hyrë, që nga tragjetet turistike të nivelit shumë të lartë. Në vitin 2017, shkelën portin e Sarandës dhe u ankoruan 94 anije turistike të nivelit të lartë, kruazera të nivelit shumë të lartë. Kurse këtë vit ishin 130, pra me një rritje bit 20% të numrit të tragjede turistike dhe bëhet fjalë për tragjede të cilët në vetvete akomodojnë 2500, 3000, 3500 turist. Po kështu numri i jahteve ka qenë në një rritje të konsiderueshme. Të gjitha këto grafikë unë do t'ja vë në dispozicion, që edhe ju të keni mundësi t'i verifikoni dhe t'i pallafaqoni. Numri i jahteve turistike nga 842 vitin e kaluar në 1065, dhe ju keni qenë të shpitar të vizitave të jahteve të kapaciteteve shumë të mëdha, disa nga cilët ndër jahtet më të mëdhenj në botë, të cilët vinë dhe e prekin portën e Sarandës dhe indirekt bëjnë edhe një reklam të jashtëzakonisht pozitive për Sarandën. Shënon rritje papunësia tek meshkut gjatë 3 mujorit të 2 të 2018-ës, një ullja letë shqie tek femrat. Papunësia mbetet një nga plagët më të mdhaja të shqiptare që i detyron këtë të fundit të marrin rrugën e migracionit. Shifrat flasin si papunësia është rritur tek meshkut dhe ka një rënje letë të femrat. Në 3 mujorit e 2 të vitit, punësimi është nxitur nga sektori fasoni, cili ka ndikuar në ulin e papunësis të gratë, në raport me 3 mujorit e parë, teksa papunësia tek burat ka ardhur në rritje. Si pas e instat në 3 mujorit e 2 të 2018, shkala zyrtare e papunësis në Shqipëri ishte 12.4%, në raport me 12.5% që ishte në fund të 3 mujorit e parë të 2018, duke shënuar rënje me 0.1%, por në terma vjetor, shkala zyrtare e papunësis ullë me 1.5%. Shkala zyrtare e papunësis për meshkujt është 12.9% në 3 mujorit e 2, duke shënuar rritje me 0.3% në krahasim me 3 mujorit e parë. Ndërsa shkala e papunësisë të femrat ishte 11.8% dhe rreth 1.1% më e ulët se sa për meshkujt. Në 3 mujorin e 2018, shkala e punësimit për popullsinë 15-64 vjeç është 59.2%. Gjatë këtij 3 mujori, numri i punësuarve u rrit me 3.3% krahasuar me një vit më parë. Në terma 3 mujor, krahasuar me 3 mujorin e parë të 2018, punësimi bëson një rritje prej 0.1%. Në 3 mujorin e dytë, shkala zyrtare e punësisë në Shqipëri për popullsinë nga 15 vjeç e lartë është 12.4%, krahasuar me 3 mujorin e dytë të vitit 2017, shkala zyrtare e papunësisë ul me 1.5%. Krahasuar me 3 mujorin e parë të 2018, shkala zyrtare e papunësisë bëson një rënje prej 0.1%. Ndërkohë për femrat shkala e pjesëmarrjes në forcat e punës është 59.5%, ndërsa për meshkujt ky tregues është 76.6%. Për meshkujt shkala e pjesëmarrjes në forcën e punës është 17.1% më lartë se sa për femrat, dhe krahasuar me të njëjtën 3 mujorit të 2017-s, shkala e pjesëmarrjes në forcën e punës për femrat është rritur me 1.8%, për meshkujt është rritur me 0.9%. Gjatë 3 mujorit të 2 të 2018, shkala e punësimit për popullsinë nga 15-64 vjeç ishte 59.2%. Ritmi vjetor i rritjes së punësimit për popullsinë nga 15 vjeç e lartë është 3.3%. Në terma vjetor, rritja e punësimit sipas sektorëve kryesorë të ekonomisë është 7.1% në sektorin e industrisë, udhëhequr nga sektori fason, 3.4% në sektorin e shërbimeve dhe 1.2% në bujqësi. Krahasuar me 3 mujorin e pashëm, 3 mujorin e 2 të 2018-s, punësimi për popullsinë nga 15 vjeç e lartë pësoi një rritje prej 0.1%. Shkala e punësimit për meshkujt është 66.3%, ndërsa për femrat 52%. Shkala e punësimit të rrimve është 37.9%, për popullsinë nga 30-64 vjeç në 3 mujorin e 2, shkala e punësimit është 70.8%. Ndërkohë gjatë 3 mujorit të 2 të vitit 2018, popullsia ekonomikisht jo aktive dhe në moshë pune nga 15-64 vjeç, që ishte duke përmbushur detyra shtëpiake, ishte 20.5%, ku 11.0% e saj ishte në pension ose pension të parakoshëm, ndërsa 10.6% e paaftësi të përheshme. Gjatë 3 mujorit të 2 të 2018, popullsia ekonomikisht jo aktive prej 8.1% në grupë moshën 15-64 vjeç deklaruan se nuk po kërkonin punë pasi besonin se nuk ka punë të disponueshme, por klasifikoheshin si të papunë të dekurajuar.
Shkollat në qytetin bregdetar të Sarandës janë në përgatitjet e fundit për të nisur si duhet vitin e ri shkollor 2018-2019. Sarandë bregdetare është në përgatitjet e fundit për nisjen e vitit të ri shkollor 2018-2019. Drejtori i shkollës DEA në këtë qytet, Ritan Taka, tha për media se shkolla është gati, pasi infrastruktura ka pësuar disa ndërhyrje të nevojshme si në banga, lëvizje ambientesh, por rikonstruksion edhe të laboratorëve. Sipas tij, shumë e mirëpritur dhe vendimi i ministrisë për moslejimin në orët e mësimit të celularëve në ambientet e shkollës. Gjithashtu ai nxitoi të theksoi faktin se ambienti është i monitoruar edhe me kamera për sigurinë e nxënësve. Tur në shkollën DEA janë bërë disa ndryshime të rëndësishme. Është bërë një rikonstruksion i bangave të nxënësve. Janë përdorur shumë materiale ndihmëse që ndodhë nxënësit e ciklit të ullët janë sa më të rehatshëm në ambientet e klasave. Klasat janë lirë të gjitha klasat të shkollës, koridoret, ambientet të rreth, pra e fëllat struktura e shkollës dhe është gati për vitin e ri shkollor. Gjithashtu janë riparuar të gjithë laboratorët të shkollës, që nga informatikës, i anglishtes, i gjuhëve të huaja, që kemi dhe gjuhë të ditë gjuhën italishtë, që që zdo nana infrastrukturës, shkollat e të tjetë gati për vitin e ri shkollor. Stati shkollës DEA është njohur me udhëzimin 27 për fillimin e vitit të ri shkollor, gjithashtu dhe me urdhrin e ministret për mos përdorimin e celularve në shkollat e arsimit para universitet. Ne po shqiptojmë mundësit më të mira për zbatimin e këti urdhri, që është në dobit të nxënësve dhe të mësim dhënjes. Nuk e uruar nxënësve të shkollës DEA sukcese në këtë vit të ri shkollor, ne e mirë presim ata dhe të gjithë të rinjt, sepse këtu do të gjenë një staf të kualifikuar me një punë të palodhur për arritjen e rezultateve sa më të mira në procesin mësimor. Sa të monitorohen me kamera për sigurinë sa maksimale të fëmijëve dhe nga ana e drejtorisë për të kontrolluar procesin e mësimdhënies. Përqendrohemi domethënë në zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Sulmet e 11 shtatorit, dashësuesit dhe goditja në Pearl Harbor ishin një fitore e madhe taktike për armiqtë e Amerikës, pa ato nuk mundën kur të ktheshin një fitore të madhe strategjike për kundrazi. Bombardimi i parapritur Pearl Harbor ishte ai që i shtyu Shtetet e Bashkuara të përfshihen në luftën e dytë botërore, nga cila Japonia do të dilte 14 vite më vonë krejtësisht e shpartalluar. Sulmet e Al-Qaedës në qiellin blu të New Yorkut 11 shtatorit në përpara 17 viteve ishin gjithashtu një tronditje e madhe për amerikanët e përmbar botën. Gati 3000 të vdekur, miliarda dollar dëmi për ekonominë dhe habia e përzirjes në të merë që superfuqi e botës u gjënzuar në një grup terrorist. Ajo ngjarje ishte suksesi më i madh i Al-Qaedës, por në fund arriti pikërisht të kundërtën e saj që të kalonte në mendjen e Osama Bin Ladenit. Sheiku i terrorit shpresonte që goditja e vendit do t'i vendoste udhëzistë amerikanë impresion të jashtëzakonshëm për të reduktuar mbështetjen e tyre ndaj regjimit të lindjes së mesme. Po për krah Amerikës ato të terrorizoheshin kur u la vendin sunduesit të stilit Taliban. Më fort ai shpresonte të rreqen trupat amerikanë nga Arabia Saudite. Përmbysja e familjes mbretërore atje ishte objektivi kryesor i Bin Ladenit, por bindja se Amerika ishte dobësuar ishte vetëm iluzion, as çfarë pasoi ishte fillimi i fushatës ajrore amerikane në Afganistan tetorin e vitit 2001. Rrëzimi i talebanëve atje do të vinte shumë shpejt duke bërë që Al-Qaeda të humbiste të mbështetjen e saj më të madhe në atë vend. Në vitet që pasuan, maktin e 11 shtatorit Shtetet e Bashkuara vetëm nuk u tkur në influencën e tyre në rajon, por forcuan bazat ekzistuese dhe ngritën të tjera në Bahrein, Kuwait, Katar dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, ndërsa pas Afganistanit pushtuan dhe Irakun. Fitoria taktike e Bin Ladenit, një fund i rezultoi një dështim strategjik spektakolar. 6 gratë të tjera kanë akuzuar për ngacmim seksualisht drejtorin e korporatës mediatike CBC, Les Moneves, duke çuar në 13 numrin e akuzave për ngjarjet që kanë ndodhur vite më parë. Les Moneves, i cili tha dorëqen të dielën i ka hedhur poshtë akuzat si pavërteta, ndërkohë në shënjestrën e kritikës është vënë deklaratë antarëve të bordit të CBC-s duke falënderojën Les Moneves për arritjet e tij dhe krijimin e skuadrës të fortë menaxhimi. Sot drejtuesi i rrjetit mediatik nuk është më në detyrë, ndërsa ka shpërthyer një valë re akuzash për ngacmim seksuale dhe intimidim. Një artikull sa publikuar në The New Yorker, 6 gratë të tjera kanë dalë në akuza kundër Les Monezit, i cili e ka drejtuar kompani mediatike për 2 dekata. Presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës Donald Trump kritikon përsëri ashpër librin e ri të autorit Bob Woodward, që bën fjalë për presidentin e tij duke quajtur një tjetër sun të zakonshëm në murinë e sunet e tjera kundër tij. Libri Woodward është një shaka tha zotit Trump duke përgjigjur shkrimet tepër kritike të gazetarit tumultues për presidentin e tij kaotike. Libri i titulluar Frik Trump në shtëpinë e bardhë del në qarkullim të martën dhe është gjysht tani ndër titujt më të shitur në rrjetin Amazon.
President Trump shkruan në Twitter se votuar ka përdorur në libër burime anonime të papërvuara dhe si të pavërteta. Shumë njerëz shkruan ai tashmë kanë deklaruar se citimet e tyre ashtu si dhe vetë në libër janë të sajuara. Demokratët vazhdon presidenti nuk mund të durojnë dot humbjen, unë do të shkruaj librin e vërtet. Bob Woodward fitoi famë si gazetar rreth 5 dekada më parë, si njëri nga reporterët e gazetës Washington Post, raportimet e cilët rreth korrupsionit në shtëpinë e bardh, çuan në dorëheqjen e presidentit Richard Nixon, ai ka shkruar libra rreth 8 presidentëve amerikan. Woodward i tha televizionit NBC se para zot Trump ai nuk kishte parë ndonjëherë një president kaq të shkëputur nga realiteti i asaj që po ndodh. Programi përthamori i Koreas së Veriut ka qenë kryefjala e takimit të presidentit rus Vladimir Putin dhe kryeministit të Japonisë Shinzo Abe. Pas takimit qytetin rus Vladivostok Putin tha se ata kanë shkëmbyer pikpamje për çështje të rëndësishme ndërkombëtare dhe se Moskva dhe Tokyo do të vazhdojnë kontakte ngushta për të nxitur dialogun ndërkorean. Shinzo Abe arriti në Vortosk përpara një forumi ekonomik mirëprirëse të cilës është Rusia nga data 11 deri në 13 shtator. Presidenti i Kinës Xi Jinping dhe kryeministri i Koreas së Jugut Lee Ki-yong do të ndjekin forumin dhe do të takohen poshtë me Putin këtë javë. Takimi Vladivostok vinë një javë para samiti planifikuar me diskore së veriu dhe asaj të jugut në 18 dhe 20 shtator në Penjan. Duke lënë pas vlimet nga rajon dhe bota përqëndrëmi sërish me informacionën në vend, pëson rritje pagesa për invalidet dhe kujdestarët e tyre, rritja ka hyrë në fuqi që prej 1 shtatorit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka miratuar një rritje të madhe së përfitimit për invalidët paraplegjik dhe tetraplegjik si dhe kujdestarët e tyre. Rritja përcaktohet në anë disa udhëzimeve që mbajnë datën 27 gusht dhe janë botuar ditën e hënë në fletoren zyrtare. Pagesa për invalidët paraplegjik dhe tetraplegjik bëhet 10.540 lekë në muaj, nga 10.330 lekë, ndërsa për kujdestar masa përfitimit shkon në 11.070 lekë në muaj, nga 10.850 lekë. Shkaki i rritjes dhe masa e përfitimit për individet që ka statusin e të verbit, pagesa e re bëhet 11.965 lekë, nga 11.500. Për këtë mënyrë duket se bëhet fjalë për indeksim të kësaj page në bazë të inflacionit të çmimeve së sa rritje reale. Kjo politikë ndjek indeksimin e pensionit pleqërisë të bërë më herët gjatë vitit. Indeksimi prek dhe masën përfitimit të pagesë aftësisë të kufizuar dhe ndihmës personale sipas kategorive të ndryshme. Pagesa e re në bazë të këtij vendimi hyn në fuqi në datën 1 shtator të këtij viti, ndërkohë që efektet financiare që rrjedhin do të përballohen nga fondi akorduar për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Këmbimi valutor flet për një forcim të paundit britanik, ndërsa hidrokarburët vijojnë të jenë të shtrenjta. Në tregun valutor, vendas euro ditën e sotme është blerë me 126.20 lekë dhe shitet me 126.80 lekë. Dollari amerikan ka rënje, është blerë me 108.50 lekë dhe shitet me 109.50 lekë. Gjatë kësaj jave mund të ketë edhe nivele më të ulta. Paundi britanik tashmë ka fituar gati 2% krahasuar me javën e kaluar. Është blerë me 141.50 lekë dhe është shitur me 142.30 lekë. Ndërsa në tregun e hidrokarbureve, gjatë ditës së sotme nafta me shumicë në dy portet e vendit është shitur me 157.73 lekë për litër, në një rritje me 0.05% në krahasim me sezonin e kaluar. Çmimi pasqyror është aktual dhe i referohet vetëm ditës së sotme. Luhatja në çmimin e shumicës përveç çmimit me të cilën kuotohet në bursë, vjen edhe në bazë të kostove të transportit, cilësisë së produktit është doganuar. Kursit të këmbimit, ndonjëherë dollari dhe leku si dhe barrat shtetërore që sot fiksohet me rreth 93.4 lekë për litër. Këto të dhëna i referohen çmimit përfundimtar, me të cilën nafta hyn në tregun me pakicë dhe jo me çmimin që shitet në pikat e karburantit. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i modit, ku grafika na një me modin për ditët në vijim.
vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët, gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionet në çdo hap, kudo që të ndodheni. challenge.rocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e mod, përfundojmë këtë edicion informativ. Unë shoqëroj në programin Vim bashkë me Rupafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundsohet